që ka thënë presidenti jonë sot. Po, kjo historia, kjo historia që Daci Ballo e quajti zoti Balliu. Qartë. Që nuk merr parasysh realitetin që po denoncon opozita. Kjo është historia si puna e fikse Daci Ballos para ca vitesh, kur para shumë vitesh, kur ne dilshim më të mirë se gjithë fronti lindor, se gjithë revizionismi amerikan, se imperializmi kinez. Po, Daci Ballo shqiptare, po këtë e ke Daci Ballo. Kjo versioni, këtë historinë kemi parë neve. Për se ka reaguar Han që të mbetet. Vjen ministri jashtëm gjerman dhe thotë, jo, ky flet në emër qeverisë gjermane, flet në emër të mendjes vet. Flet komisioneri Han. Dhe këtë jo, thotë se ky është kru ka instiktet e veta komuniste historia. Arsyeja pse ka reaguar ai është shumë e qartë. Unë besoj sepse në mënyrë të qartë tashmë edhe partnerët tan europian dhe euroatlantik u bindën për një gjë që ishte e qartë që nga fillimi për ata që jetojnë këtu. Që opozita nuk do të futet në zgjedhje, jo se ka problem me një çështje apo me tjetër, po sepse e di që tani se kanë dhe ato 5 dhëna siç i ka të gjithë qytetarët që do humbin zgjedhjet. Po, dhe nga siguria që në zgjedhje do humbin, thonë, ne jemi të gatshëm ta djegim fare sistemin, ta djegim, ta prishim gjithë gjën, ta le të prishim legitimitetin e zgjedhjeve, për sa kohë që ne jemi dim që do humbim. Dhe çfarë do oferte ti vendosin tavolin Lulzim Bashës dhe Sali Berishës, në secilin prej rasteve ato do thonin jo, s'do të futen në zgjedhje, sepse në secilin prej sistemeve që ata futen në zgjedhje, të lira, të ndershme demokratike, ato e kanë sigurt që humbin. Dhe thelbi i gjithë argumentit ishte ky, u vërtetua kur erdhën ndërkombëtarët, sepse është jo kushtetuese. Është thjesht, është jo kushtetuese. A do të thonë po të anullohen zgjedhjet në Kavaj është kushtetuese? Patjetër që po. Dhe mos joftohet as presidenti. Patjetër që po. Si presidenti, presidenti po. Dhe nuk anulluan, nuk zhvilluan zgjedhjet argumente. Pastaj ju kemi argument vetë rreth dakord argumenti. A pati argumenti është, ata sollën negociatorën e parë, negociatorën e dytë, negociatorën e tretë, të cilët shkuan, than, kjo është një ofertë e arsyeshme. Shkojmë t'i japim opozitës, ja dhan opozitës. Opozita tha, jo, as kjo s'na pëlqen. Në atë moment, çdo njeri i arsyeshëm në blok, ofertë, çdo njeri i përshtyrë datën zgjedhjeve, çdo njeri i arsyeshëm në blok dhe për katër ministra, të cilët do i lieshin opozitës. Nuk kanë problemin me maturancën. Nuk kanë problemin me ligjin, nuk kanë problemin me çdo lloj justifikimi që ndonjë cilën. E kanë problemin me një gjë, nuk duan të futen zgjedhje, sepse futja në zgjedhje është e barabartë me humbjen, dhe duan t'ja justifikojnë vetes që do humbasin zgjedhjet. Dhe thelbi i mesazhit është pikërisht ky. Thelbi i mesazhit ti, fakti që ne duhet shqetësohemi për të kundërtën e gjës. Pra, a është ky një mesazh i pazakont? Padyshim që po. Është i pazakont, për këtë bën dakord. Padyshim është pazakont. A është detyruar? Po disa shohin të pazakont te kalim të drejtave të Hanit, disa e shohin të pazakont në drejtimin e detyrimit që Hani ka pasur për të drejtuar shqiptarët. Një institucion, një institucion super burokratik dhe i strukturuar si Komisioni Evropian. Kur shkon ke pika që detyrohet të bëjë një vendim të pazakont, do thotë që ka qenë një pozicion shumë vështirë. Dhe është po kaq e vështirë e vërteta që në asnjë nga rastet e një vendi i cili është kandidat për qenë antar i Bashkimit Evropian, nuk ndodh një gjë e këtij niveli çudie ku opozita thotë nuk do të futen zgjedhje. As opozita e vendeve shumë problematike s'ka thënë se s'do të futen zgjedhje, sepse zgjedhjet janë e vetmja mënyrë se si mund të shkojmë përpara qytetarëve. Kjo nuk ka të bëjë me Partinë Socialiste apo Partinë Demokratike. Ajo që po bën Partia Demokratike tani është po tenton të atë që u tentoi ta bëjë Kavaj, po tenton ta bëjë dhe sërish thotë që qytetarët këtu s'kan drejt flasin. Këtu drejtën e kemi ne për të folur. Ne 200 veta ke çadra dhe hajt negociojmë ne me këta, po qytetarët ti heqi drejtën qytetarëve të votojnë. Kjo është thelbi i gjithë asaj gjëse. Pra, qytetarët në këtë histori dhe kjo është arsyeja pse ai drejtohet qytetarëve. Për të mbrojtur të drejtën kushtetuese tonë për të votuar. Letra shumë e thjeshtë. Letra është për të dekurajuar shqiptarët të dalin në protest për të shtyrë zgjedhjet. Jo, edhe këtë. Letra është konfirmim. Edhe të shkojnë në zgjedhje datë qershor, mund komisioneri i Bashkimit Evropian të dekurajojë qytetarët për të dalin në protest.